Rus para prakisht të jetë mbytur me një të goditur në zemër. Mbrëmjen e kaluar, në fakt edhe këtu në kryeqytet ka pasur edhe homazhe në ndërim të tij. Tani do bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë me drejtuesin e organizatës G-Post, Gyner Venhari, në lidhje me këto ndërime që u bën mbrëm, por edhe për raportimet që po bëhen sidomos edhe prej medieve ruse sa i përket kësaj vdekje të dyshim. Zotëri Venhari, mi mbrëmat, faleminderit shumë për kohën. Mbrëm, arbëresh, faleminderit juve. Mbrëm ka pasur para zyres ruse këtu në Prishtinë, ndezje të qirinjve në ndërim pikërisht të krye opozitarit rus. A mund ta dim mesazhin që deshi Kosova të përcjell në këtë rast, zotri Venhari? O, faleminderit, arbëresh juve dhe shikuesve të juaj dhe Klan Kosovës. Ne si dhe G-Post, i ftuam disa organizata, mediave, edhe nga shoqëria civile apo qytetarë, cilat dëshëm me në bashkangjit, ishte një simbolik që Prishtina, ne si qytetarë të Republikës së Kosovës, dëshëm të dërgojmë mesazhin botës edhe të bashkohemi forcave demokratike perëndimore. Ishte një simbolik me ndezjen e qeririt për shenderimet të opozitorit rus Aleksej Navalni, i cili ishte një shpresë e vetme, fatkeqësisht për momentin, jo vetëm e Rusis, po edhe gjithë botës perëndimore, që Rusia të bën një ndryshim dhe drejtimin e saj demokratik. Por fatkeqësisht, lajmi i Navalnit për vdekjen e tij, apo mund të them lirisht për vrasjen e tij në Burgun, është një lajm i keq jo vetëm për opozitorët edhe qytetarët rus të cilët dëshirojnë ndryshimin, por edhe të gjithë botën demokratike të cilën e synojmë edhe ne. Zotri Venhari, a keni vretur sfundmi pikërisht për këtë rast, këtë pasur një aktivizim të propagandës ruse për qëllimin e vetëm për të shuar gjithë ata zëra kritik që kritikojnë shtetin e Rusisë dhe akuzojnë pikërisht për vrasjen e krye opozitarit rus, sepse edhe ndërime që u bën mbrëm pikërisht tek zyra ruse këtu në Prishtinë, pati të tillë që e komentuan që zyra ruse në Prishtinë është në kuadër të rezolutës OKB-s 1244 që nuk e njeh shtetësinë e Kosovës. Doja edhe një koment lidhje me këtë, të lutem nëse ka mundësi. Unë falë se si unë të gjohë, çfarë komenti zyra ruse? Po, sa i përket ndërimeve, omazheve që u bën mbrëm tek zyra ruse këtu në Prishtinë, e cila është në bazë edhe të rezolutës 1244 të OKB-s, e që në bazë sajt Kosova nuk njihet si shtet. Çfarë arsyetimi, çfarë komenti do të mund t'ju jepni shpjegimit gjithatyre që mund këtë ngritur këtë pikpyetje? Po, propaganda e presidentit të Rusisë, apo më thjesht më thënë me diktatorit të Rusisë, Vladimir Putin, i cili dëshiron të shuaj çdo zë opozitor, ku jo vetëm me Navalnin, po edhe ka pasur edhe raste tjera ku likuidimi i shumë qytetarëve të ndryshëm në burgjet e Rusisë, fatkeqësisht dhe Rusia me këtë ka dërguar mesazh sepse dëshiron të jetë ajo Rusi dhe Putini me diktaturën e tij të vazhdojë fatkeqësisht. Edhe kjo vlen të ceket, sepse ky vit është vit zgjedhor në Rusi dhe Putini me bashk autor të këtyre vrasjeve dëshirojnë ta eliminojnë çdo opozitor dhe çdo njeri që mendon më ndryshe. Rusia jo vetëm që bën probleme, domethënë në mbrana shtetit vet, por ka aspirata edhe në shtete tjera, siç është në Ukrainë, ku në shtunën do të bëhet 2 vjetori invazionit rus në Ukrainë. Shumë qytetarë Ukrainas kanë emigruar për shtetit e tyre, duke kërkuar vështrehimin për shtetit evropiane, mande kemë edhe komunitet Ukrainas të në Kosovë, me këtë simbolik të cilën e bëjmë mbrëm, sepse aty zyra ruse është praneshme dhe si staf diplomatik, dhe është të bashkangjitemi botës perëndimore, ku në për se cilën ambasadë në për Evropë dhe Balkan u afruan dhe ndezën qiri në shenjë të vdekjes Navalnit. Me kisha mëset nevojshme që ta kemi edhe një sqarim për juve. Shumë faleminderit për këtë sqarim, por edhe për inkuadrimin e drejt për drejt këtu në Infomagazin.